shkruan në Mirla Përdhaja. Ka një pasazh të mrekullueshëm në kujtimet e tij e qëren Bej Vlora, i cili shpjegon Shqipërinë e atëhershme dhe këtë të sotme. Ai sjell në kujtesë një takim mes tre njerëzve më të pushtetshëm të kohës me Prinz Vidin. Ata janë Ismail Qemali, Esat Pashtoptani dhe Prenk Bib Doda. Aty ai sjell detajet e një takimi dhe një thënieje të Prenk Bib Dodës së mirëditës, i cili mes humorit dhe sarkazmës i është drejtuar Prinz Vidit dhe i ka thënë se ky vend nuk do të gjej qetësi nëse nuk më njanohen këta të tre, duke përfshirë edhe veten e tij nga skena politike. Është e kuptueshme se ata tre që përmend kapedani i mirëditës ishin njerëzit më të pushtetshëm të kohës dhe u larguan nga skena politike në mënyra të ndryshme, edhe pse jo njëkohësisht. Fragmenti i plotë është ky. Adetarizma e struci do të jetonte edhe për shumë kohë në Shqipëri. Më kujtohet një ngjarje aty nga mesi i majit. Ismail Beu i kthyer nga Nica në Vlorë, kishte ardhur në Durrës për t'i bërë një vizit princit. Në darkë ishin ftuar të gjithë. Midis të ftuarve ishin Ismail Beu, Esat Pasha dhe kapedani i mirëditës, Prenk Bib Dot Pasha. Gjatë bukës ky fundit qeshte dhe bënte vazhdimisht shaka, fliste me sarkazm për nacionalizmin, temën aq të dashur për ne, adetarët e rinj dhe së fundi e mbylli duke ju drejtuar princit. Kështu pra lartësi. Nëse doni vërtet të qeverisni në Shqipëri, masa e parë që duhet të merrni është të më njanoni Ismail Beun dhe Esat Pashën. Me këtë rast ju lutem të mos harroni edhe personin tim të parëndësishëm dhe mjaft gjela të tjerë grindavec më të vegjël. E solla në vëmendje këtë fragment nga libri i Eqerem Bej Vlorës, jo për të krahasuar personazhet e atëhershëm me këta të sotëm, por për t'treguar se Shqipëria ka ngelur po e njëjta dhe sot më shumë se kurrë e kërkon shpëtimin tek largimi i kësaj klase politike thellësisht të korruptuar, të cilët si pjesë pandare të njëjtit trekëndësh barabrinjës bajnë fort brinjët e njëri tjetrit, sepse pora një nuk ekziston më figura gjeometrike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.